edhe pse duket sfiduese, është pak më e lehtë, se edhe nëse nuk rregullohet, edhe nëse digjet një poç, ne mund ta ndrojmë. Puna juaj nuk është kështu. Ju keni vetëm një shans të qëlloni në shenjë. Keni vetëm një shans që bëni teci vet. Keni vetëm një shans që eksperienca të jetë sukses. Dhe ndallim nga ne që mund t'i rikthehemi një plake ose një asfalt ose një grope ose një peme, ju nuk i ktheheni dot. Ju nuk i thoni dot një nxënësit 9-vjeçarsk, ktheu dhe 9 vite tjera ose një gjimnaz, ktheu dhe 3 vite tjera. Keni një shans për t'ia qelluar në shenjë dhe jam i sigurt që kështu do të jetë, me gjithë dashurinë e këtij komuniteti dhe me gjithë këtë hapësirë të jashtëzakonshme që është krijuar këtu. Pavarësisht nga kanë ardhur prindrit e këtij komuniteti, një gjë është e sigurt, duan dijen. Edhe unë besoj që ne si komb kemi mësuar që vendet që ecin përpara nuk janë vendet që kanë, janë vendet që din. Ka Kongo diamante sa të duash, ka Venezuela naftë sa të duash, nuk po vdes njerëz që shkojnë në Kongo dhe në Venezuela. Ndërkohë nuk ka asgjë Izraeli, shkretir, apo Estonia është dhe më vogël se Shqipëria. Po din. Kështu që unë besoj që nëse ne i përkushtohemi këtij misioni, të bëhemi komb që di dhe jo komb që ka, është vetëm çështje kohe ku kombi që di edhe ka më shumë begati, edhe ka më shumë prosperitet. Kështu që ju falenderoj shumë, por teksa transferojmë këtë aset fizik në atë që do të jetë eksperienca, pra hardware-i në software, që do të jetë mbushja me dije këtyre hapësirave. Dua të falenderoj të gjithë prindrit që besuan edhe t'i garantoj që në këtë shkollë jo vetëm kemi infrastrukturën më të mirë, po sistemi i evisit dhe Ministrisë së Arsimit, e Rjeta dhe gjithë kolegët, është i tillë që për çdo vend pune që hapet, mësuesi i parë që ka dalë në portal për atë fushë, kimi, letërsi, gjuhë huaj, shkon tek ajo hapësirë. Pra, nëse në vitet 90 ne ishim mësuar që mësuesët me njohje apo me mënyra ndryshme përfundonin në vetëm 2-3 shkolla, sot të parët në sistem shkojnë automatikisht në vendin që është hapur. Kështu që kjo shkollë është themeluar Kiço Blushi dhe Sevasti Qiriazi, jo vetëm si një ndërtesë e re, po dhe si një staf i ri pedagogjik, duke marrë më të mirët e portalit për t'i dhënë garanci që do të ketë njëtën cilësim si mdhënja, si këtu në Breg të Lumit, ashtu edhe në mes bllokut Tiranës. Në finale, edhe pse sot e transferojmë përgjegjësinë nga ne të ndërtimit fizik të kju të ndërtimit karakterit të çunave dhe gocave të mrekullueshëm një sistet, nuk do t'ju lëm vetëm. Edhe unë besoj fort që shumë prej miqve tanë, jo vetëm Mimi që do e mbikëqyri këtë shkollë, se është një shkollë në zemër të njësisë, ndërkohë që edhe në pjesën e vjetër të njësisë do të hapim një shkollë të re tek ish ujësjellësi Tiranës, por dhe shumë prej nesh do vazhdojnë të mbajnë një sy edhe një kujdes të veçantë për shkollën. Edhe jam i bindur që intendenti do bëj bora me kurset e kudimit, e visi, me artet, me zejet edhe me gjithë aktivitetet sportive që do bëjmë bashkë, por jam i sigurt që do keni dhe kujdestarinë e disa miqve shumë special. Ndaj sot dua t'ju uroj një mirëseardhje të ngrohtë zonjës Mira, bashortes së miku ton Kiço Blushi, Benit edhe Martinit, dy djemve ti që janë këtu sot me ne, dhe ajo që kemi bërë tradit është që një kujdestari ose një adoptim në distancë i shkollave nga miqtë tanë e ka bërë komunitetin më të fortë, e ka bërë shkollën më të pasur, ka sjell folës të ndryshëm, ka sjell libra, çdo antar i komunitetit që ka pranuar të adoptojë një shkollë. Ndaj dhe unë sot dua të deklaroj publikisht që ai që do të adoptojë shkollën Kiço Blushi dhe Sevasti Qiriazi do të jetë miku im Ben Blushi, cilin dohet ta ftoja këtu dhe në emër të familjes Blushit thoshte edhe ai dy fjalë.